Mirëmbrëma të dashur miq, dhe mirë se u gjetëm në këtë sezon të ri të programit Enigma. Në radhë të parë duam t'ju falenderojmë të gjithë juve përzemërsisht që po na ndiqni në këtë moment. Njëkohësisht, falenderojmë të gjithë ata që kanë kohë që na presin duke na shkruar vazhdimisht me një preokupim të theksuar se kur do fillonim. Kjo tregon se ka jo vetëm një rritje të nivelit intelektiv, por tregon edhe jetëdijësinë e këtij programi. Por duhet të dini se nuk është e thjesht zbardhja enigmave dhe një punë mirë kërkon kohën e durë. Megjithatë, ju garantoj se ky sezon do të jetë akoma më interesant. Do të kemi surpriza të cilat do të na zhysin nëpër rrethe mistershme të pikpyetjeve që deri sot nuk gjejnë zgjidhje. Mendime të cilat nuk bëjnë gjë tjetër veç se na shtojnë njohuritë që si pasojë rrisin nivelin e inteligjencës së çdo njerit nga ne. Sepse ashtu siç e kemi thënë, bota sundohet vetëm nga dija. Ne nuk bëjmë gjë tjetër veç se diskutojmë së bashku këto pikpyetje dhe e vetmja mënyrë është pikërisht kjo dritare e vogël e shkencës alternative. Kjo është enigma në kërkim të dijeve të humbura. Kishte kohë që ishim në kërkim të fakteve në lidhje me një mister jashtëzakonisht të rëndësishëm. Mister i cili do të ndikojë thellë në tërë studimet albanologjike në të ardhmen, jo vetëm të trevave shqiptare, por edhe të mbar opinionit arkeologjik botëror. Sepse ajo që do të tregojmë tani është historia më e fshehtë dhe më intrigante që kemi hasur ndonjëherë. Në qendër të qytetit Kavajës gjendet një kullë, kulla e Sahatit, e cila mund të themi se është ajo më enigmatikja, por edhe më e përkryera. Madhështia e ndërtimit të saj krahasohet me atë hyjnore. Ajo gjendet aty, mu në mes, sikur të ishte një zemër që pulson për t'i dhënë jetë qytetit. Zbuluam se për masat e saj, pesha dhe pozicioni është absurd në krahasim me kohën kur u ndërtua. Bile, mund të themi se edhe sot një gjë e tillë mund të ishte pothuajse pamundur, sepse mund të krahasohet me misterin e piramidave të Egjiptit. Por si është e mundur një gjë e tillë? Kush e ndërtoi atë? Pse nuk është folur deri sot? Si do të vijojë zbulimi ynë më vonë? Jeni futur në zemrën e enigmës, reatohuni. Tani do t'ju tregojmë për sekretet e kullës së Sahatit Kavajës. Sa mistere ka që treten në ntrojet pelazgo i lire. Sa histori dhe fakte jetuan mbi këtë dhe. Disa prej tyre fjetën dhe dal nga dal u brengosën në peshën e tiranis që plakosi këtë vend. Në ndhimbje në shpirtrave të bashkat dhe tarvetan të shtypur për më shumë se 2000 vite. Histori që u burgosën në mbaltën e tharë nga lotët që rodhen, si kur tirueshin të merit mbi tokë që ujqit lanë. Shyën dhe hëngrën trupat, por jo shpirtrat. Ato nuk mundën sepse i përkasin Zotit. Ndaj, a i lata endeshi në për moçalet e Myzeqes, në për Alpet e Malsis, e në për luginat e Labëris në kërkim të gjakut që ato përkasin. Në aurorën e re, rezet e diellit tashmë filluan të ndryshojnë, dhe cicërimat e popullit legjendar jehojnë në nënhijen e gjetheve të arta. Aty ku prehet i pavdekshmi Lisi i Shenjtë. Pasi ishim përgatitur duke grumbulluar të gjitha informatat që na nevojiteshin, që herët në mëngjes morëm rrugën për të mbritur këtu, në Kavaj. Mezi prisim që të vinim, sepse ndihemi krenar për të folur.
Vlezërve dhe njerëzve misterioz të kullës enigmatike. Qereja i kishte hikur fare dhe me zor merrte frym nga vrapi që kishte bërë. Vllai i vogël Sinami, kur pa sytë zgurdulluar dhe plot frikë të Faikut, kuptoi se vdekja po vinte ta mirrte. Faiku i tregoi atij se dy vëllezërit e tjerë, Sinami, që ishin ftuar për të ngrënë nga Ibrahim Bejalltuni, ishin vrarë pabesisht me urdhër të tij. Ishte e vetmja mënyrë që ata të mos mundin të tregonin sekretin që fshihte kulla. Faiku i tha gjithashtu se njerëzit e Beut po vinin edhe për të. Vllai i vogël rrëmbeu pallton dhe doli jashtë me vrap. Shiu binte litar. Në rrugët e kavajës së vjetër s'kishte asnjëri. Dukej sikur nata, shiu dhe terri i bënin shoqëri vdekjes. Me zhurmën e shiut u përzihte zhurmë e patkojve të kuajve që po vinin drejt tij. A i filloj të vraponte me sa kishte fuqi. Kuajt dhe kapuçonët e zinj rrethuan shtëpin duke kontroluar anemban, e pastaj i vun zjarin. Flakët ngjiteshin lartë, si kur të ishin gjerpri të etur për gjak. Beu gjakatar urdhëroi njerëz të tjerë për ta kapur vllajin e fundit me çdo kusht. A i lëshoj lajmin se kushdo që do t'jepte informatat të sakta, do t'a shpërblente me flori. E kështu ndodhi. Në mesnatën e ditës së premte të vitit 1817, vllai i vogël Sinami u kap në pyllin e golemit. Mbasi e torturuan për orë të tëra, ai nati për mundimin që u pati shkaktuar për ta kapur, i shqyen pjesët e brendshme të trupit, sikur donin t'i shkunin misterin që ai njeri fshihte. Vlezrit Sinami ishin ata që ndërtuan kullën më mistike të viseve shqiptare, labirintin më enigmatik të gjitha kohrave dhe enigmën më të pasgjithshme të vetë shkencës, kullën misterioze të kavajës. Mautini, el gjelalu, el gjemalu, el senau, el behar. في رباك والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك في هواك هل أراك سالما منعما وغانما مكرما سالما منعما. Kjo pra këtu është kulla e këngëm. Si është e mundur që një mister kaq i madh të fshihej në tokat tona? Si ka mundësi që nuk dinim gjë për të? Ç'lidhje të ketë ajo me lëvizjet ciklike të tokës, të diellit apo të hënës, e mbi të gjitha të solsticeve dhe ekuinokseve? Lëvizje të cilat ndikojnë në jetën e përditshme të njerëzimit. A mund të jenë llogaritjet e përmasave të saj fryti një teknologjie ndryshe nga ajo konvencionale? Si dhe kush e ndërtoi atë? Thuhet se kjo kullë u ndërtua me urdhër të Beut Ibrahim Alltuni, i cili e njihte mirë punën dhe inteligjencën e tre vëllezërve Sinami. Familja Sinami jetonte në fshatin bardhor të Kavajës, jo shumë larg nga deti. Vlezrit kishin ndërtuar edhe objektet e tjera të perëndorisë atërshme, por si pas gjasave, këtë kull
deshën ta bënin shumë të veçantë, ndaj ta studiuan për vite e vite të tëra, derisa gjetën sekretin. Mbas disa vite punimesh, aty nga vitet 1770, e mbaruan ndërtimin e saj. Thuhet se gurët gëdhendeshin me mjeshtri në karinë të Peqinit dhe silleshin këtu me qerre. Portiku përfundoi së ndërtuari aty nga viti 1736 dhe 30 vite më vonë përfundoi rindërtimi i kullës. Përvoja e ndërtimeve të kryera nga vëllezërit Sinami bëri që realizimi i kësaj kulle të ishte një nga më të rëndësishmit, jo vetëm i karrierës së tyre, por dhe i mbar arkitekturës së Mirëfillit. Mjeshtria e tyre shkoi te logjikës së njohurive njerëzore të atërshme. Në radhë të parë, përmasat dhe raportet mes tyre që ata përdorën ishin me të vërtet unike dhe mund të thuhet me plot gojën se kulla ishte një ndërtim perfekt. Ajo është e vetmja e këtij lloji në vistet tona dhe vendi ku ajo u ndërtua duket si i paracaktuar nga një profeci enkas për atë vend. U ndërtua nga ato që rrethojnë imagjinare përkatësisht horizontale dhe vertikale të planetit Tokë, që shërbejnë për matjen dhe gjetjen e pozicionit të saktë në lidhje me pikat e kardinalit. Veri i jug, lini perëndim ndalen me eksaktësi, pronë siç i përshkruan dhe Teodoliti, në lëvizasin sekond fare. Orën diellore. Por jo vetëm kaq. Kjo orë diellore shërbente dhe si matës i viteve dhe i stinëve. Madje shërbente edhe në përditshmërinë e jetës, si sinjalizues për vaktet e mbjellje korrive, kurse sinjali i saj në mesditë lajmëronte kohën për hapjen dhe mbylljen e dyqaneve, për t'u falur apo edhe për oraret e ngrënies. Babam ka përstreguar që disku i bardh i orës diellore lart ka dhe i sekretin e vet që çdo ditë kur ka dill në drek, a i bën një hak me hije sipër që njerëzit kuptojnë, njerëzit e pazarit që kuptojnë që natë e orë është mes i ditës. E veçanta e kësaj kulle është se në çdo stin të vitit, pikërisht në mesditë, rrezja e diellit kalon në gropën e qendrës. Ora 12 shpjegohet në këtë mënyrë, sipas skicës që kam unë këtu. Këtu është pika e qendrës e orës diellore, kur hija ka pikën e qendrës, ora e meridianit gjeografik të Kavajës tregon 12. Jo ora zyrtare e hyrjes në diellit në Shqipëri, por ora eksakte e qytetit Kavajës. Ka një diferencë me orën e Greenwichit. Pse sipas mendimit tuaj? Sepse Greenwichi me Kavajën ka lëvizje, se ato janë nga 30 gradë nga 30 gradë të ndam orët lokale. Kështu që kjo i përshtatet me precizion orës diellore të qytetit Kavajës.
ka ora 12 këtu. Sido që në lëviz hije në pozicionet të ndryshme, kur është në mes, që kap mesin, atëherë është ora 12 dhe të regon orën eksakte të meridianit të qytetit Kavajsh. Jo të meridianit 30 gradë, 60 gradë, 120 gradë sa janë në meridianat e fashave orare që ka gjithë botët. A mundet që të gjitha këto të jenë një rastësi? Pas disa llogaritjeve që kryem me mikun ton gjeometër Skënder Hushi, duke krahasuar trashësinë e murit me lartësinë e kullës, krejt rastësisht ndeshëm një tjetër mister. Pesha e gurëve që përbëjnë kullën në gjithë lartësinë e saj doli rreth 5600 tonë. Duke patur parasysh se planeti Tokë sot peshon rreth 5.976 triliard tonë, i bie që në shkallë tepër të zvogëluar, pesha e kullës së Saatit Kavajës. Planetit ton. Përsa i takon pjesës së sipërme, ku është vendosur Saati Modern, mendohet që ia jetë ndërtuar më vonë, aty nga vitet 1900, kur tregtarët Kavajas blenë në Evropë mekanizmin e orës madhe. Të ju them të vërtetën, sa herë që kam kaluar këtu, nuk e di pse, po kjo kullë më ka bërë shumë kureshtje. Dhe çuditshmja është se unë ka pasur gjithmonë shumë dëshirë që të hypja të shikoja jo vetëm kullën, por edhe shtria shikimin tim tej në horizont. Mund të themi se kulla e Sahatit këtu në Kavaj është enigma më intriguese që kemi hasur ndonjëherë në Shqipëri. Pse nuk është shkruar kur për të? Si është e mundur që dhe gojdhënat, rapsodit dhe tregimet e pleqve nuk e përmendin kur atë? Është e çuditshme ndjesia që ke këtu kur je sipër nga kjo kullë, sepse duke parë nga lart poshtë njerëzit duken si milingone, kurse kur shef nga poshtë lart, kushdo që gjendet këtu duket si një gjigant apo si një perandor i viseve të hershme. Dhe kjo ndjesi e këtyre përmaseve janë shumë enigmatike. Megjithatë,
këtu në këtë vend ndihet aroma e madhështisë apo i pluhuri i vjetërsisë së një dinastie të humbur, sikur të ishte Sfinksi i Egjiptit të lashtë. Trual i vjetër dhe i hershëm, gurë të heshtur dhe të rëndë, kush e di se sa të vjetër? Drasa të kalbura nga koha e viteve, kjo kull rënkon nga mosha e vjetër, por brenda dhe në themelit e saj, ruhen mistere që ndoshta s'kan për të zgjidhur kur. Veçanta e kësaj ore është sepse beu i Altunve, kur mbaroi ora, i pyeti ustallarët, ishin tre vëllezër, i tha, do bëni tjetër vend më kësaj ore, atë thon, do ta bëjmë më të mirë dhe më të komplikuar se sa kjo. Atëherë ai nuk i tha gjë, por ke bishi gjurit, pastaj kur shkuan i vrahon pa besi që në vend tjetër në Shqipëri mos bëhej kjo orë, dhe kjo orë është vetëm në gjithë Shqipërinë, nuk gjen tjetër orë si kjo e Kavajës, me këtë dhëna kaq interesante, kaq enigmatike. Thuhet se Beu Ibrahim, mbasi i vëllezrit Sinami mbaruan së ndërtuari kullën, i ftoi ata në një gosti, por vëlla i vogël nuk shkoi sepse ndodhej diku larg në një tjetër objekt. Mbasi vranë dy vëllezrit më të mëdhej Sinami, mercenarët e Ibrahim Beut shkuan për të vrarë edhe vëllain e vogël, por nuk e gjetën në shtëpi sepse miku i tyre Faiku e pati paralajmëruar. E ndoqën gjatë derisa e vranë edhe atë. Ka të tjerë që pretendojnë se këtu para se të ndërtoj kula ka qenë një ndërtesë pa aq rëndësishme sa edhe kjo. Ose dikush tjetër thotë se kula ka pas qenë ndërtuar shumë vite më parë dhe që ishte rënuar. Kështu që vëllezrit nuk bën gjë tjetër veçse e rindërtuan, po me ato përmasa të mëparshme. Megjithatë, ndërtimi i kësaj kule mbetet misteri më i madh i këtyre trojeve. Për Kavajësit e moshuar, matja me orën diellore herëherë vazhdon akoma sot, sikur të kujtonin kohët e motshme të një tjetër ere. Era e dhimbjes, por dhe e triumfit të një dinastie të humbur. Kodrat që ndodhen përreth qytetit lartësojnë madhështinë e këtij vendi emblematik, nga lindja në perëndim, nga veriu në jug. Kurse deti në perëndimin e diellit freskon këmbët e qytetit, duke e bërë atë hirënd, enigmatik. Kavaja ka heshtur dhe hesht vazhdimisht, kurse kulla madhështore në qendër ngjason me një sy magjik, i cili mbledh dhe mbledh ngjarje dhe historinë vite, duke i pështjell ato nën gurët e vet. Atë ku lindi, atë ku qëndron mjeshtria e ndërtimit dhe misteret, që vetëm ajo kull i ka parë.